Fitoria ndaj Dinamos për javën e 25 së superiores dhe prangdeshja javës së 26 Vllaznia-Tirana kanë marrë vëmendjen kryesore të emisionit Studio Sport transmetuar mbrëmjen e së mërkurës në RTSH Shkodra për të ftuarit në panel ish futbollistët Ulik Skotri dhe Alsit Tafidi, si dhe gazetarin sportiv Admir Uruçi, me një mbështetje normale nga tifozëria shkodrane, ku që blu të kalojnë me sukses edhe përballjen e së shtunës Vllaznia-Tirana. Faktikisht kjo është klasika e Shqipnisë, kjo nuk kjo është një ndeshje vetë e kampionatit shqiptar. Edhe në fund me kanë Vllaznia, edhe në vend parë me kanë Vllaznia, kulun me Tiranën aty dihet, domethënë luhet për me fitu, nuk ka mohabet pikësh, ato mohabet me fitu. Edhe ka me kanë shumë interesante as bëhet fjalë, mos i kjo është si highlight e kampionatit shqiptar, domethënë është po fusim edhe Tirana Partizanit është këto vitet e fundit, por gjithmonë Vllaznia Tirana ka kanë kryefjala e kampionatit shqiptar. Besoj gjithë lojtarët e presin gjithë javën këtë ndeshje se të performojnë mirë ditën e lojës. Besoj janë gjithë faktorë, gjithë kushtet në anën tonë, si nga ana rezultateve, si nga ana që lujme në Shkodër, tifozeria s'do mungoj, besoj forma mirë momentale, janë gjitha në favor tonë. Besoj edhe shpresoj se do ta kalojmë me sukses. Në Shkodër ka atmosferë gjithmonë ndeshje, do gjithmonë kur janë takimet me Tiranën gjithmonë ka atmosferë. Sepse është vet qyteti që e don sportin, e don Vllaznin, rrin me Vllaznin. Gjithmonë ndeshja e tillë Tirana është e frikshme, ndeshja e tillë Tirana është e krahasoj me Juventusin në Itali, i cili edhe me kom me kanë vërrë edhe me atë kom bëll dy mirëruajse se të ban xhamin. Gjatë minutave të këtij emisioni, u rikujtua ish futbollisti talentuar i Vllaznisë Artan Media, ndarë nga jeta në moshën 19 vjeçare, 30 vite më herët si pasojë e një aksidenti automobilistik. Dy ish futbollistët e ndriçaku në lidhje direkte nga Amerika dhe Ulik Skotri në studio, të cilët e kanë patur koleg të afërt në ekip të ndjerin media, e vlerësuan Artan Medien si një nga talentet e spikatur të asaj kohe.